Fillim shekulli 20 në artet pamore ishte koha e ratisjes nga tradita, e stileve të rinj, kubizmi, surrealizmi, ekspresionizmit abstrakt. Është koha e fillimit të zuar nga rilindja kombëtare. Elementi e zakonshëm të modernizmit bie në sy si një mendim e krimtarie pasur, avangarde impresionuese. Disa vepra të ndikuara nga kjo frym risillen për publiku në një ekspozitë të veçantë, duke nxjerr nga stivosja e fondit Galerisë Kombëtare të Arteve dhe ofruar këto vepra në Galerinë FAB. Një projekt ky i bëri mundur me punën e Olsi Laskajt dhe Suzana Varvaricës. Kjo është një ekspozitë kolana e rrugtimit në vazhdim e ekspozitave të Galerisë Kombëtare që u bën në Pogradec, Saran dhe Berat. Tani ishte radha e qarkut të Tiranës. Unë si kuratore jam munduar ta anashkaloj të gjitha ato vepra arti që janë krijuar para viteve 90 në trysmin e metodës e realizmi socialist. Dhe kam përzjedhur brënda atyre viteve vepra arti të cilat vibrojnë. Pra ndaj dhe kam qajtur pasqyrim vibrus. Vibrojnë në këtë loj trysmije që duan të ta shpërthejnë këtë trysmi dhe të japin si tush individualitetin, pra artistit japin individualitetin e ti të veçanë. Nga fillim deri në fund shekull, 20-a ishte momenti i një ngjizje të një pasurie të jashtëzakonshme. Derisa Galeria Kombëtare të dalë nga rikonstruksioni, ky fond është vendosur të mos qëndrojë ngurtësuar. Pjesë e këtij fondi janë ekspozuar përmes projektit Psikologjia Shqiptare në Artet Pamore, edhe në galeritë e dedikuara në Sarandë, Pogradec dhe Berat më herët. Kjo është një ekspozitë që fton publikun në reflektimin e tematikave të tilla, si shkolla e fshatit, brigadierët, kombinatet e tekstilet, lufta nacional shtirimtare, e deri tek personazhet e ngjarjet që shoqërojnë kalvarin e një shekulli të mundimshëm.